Mimrama të ndëruar shikues, kudo që po na shikoni, po vazhdojmë serinë e intervista me lider të skenës politike kosovare për të përmbyllur serinë e intervistave që kemi nisur në dritë të zhvillimeve që po ndodhin politikisht në Kosovë, qoftë nga pikpamja agjendës shtetërore dhe qoftë nga konteksti zgjedhor politik që sot ndodhet Kosova. Me lejen e ndëruar shikues, ta prezantoj sonte kreun e lidhjes demokratike të Kosovës, kryetarin e kësaj partie, zotin Isa Mustafa. Faleminderit zoti Isa Mustafa për ardhen tuaj në këtë intervistë. Faleminderit për ftesën. Këto ditë u bën një muaj që kur qeveria e zotit Ramosh Haradinaj, e kryeministit Haradinaj, shënoi, si më thënë, një mujorin e punës së saj. Për këtë periudhë të shkurtër në analizën tuaj, cilat janë, si më thënë, përpjekjet e kësaj qeverie, si shihet puna e parë e kësaj qeverie në vështrimin tuaj tash si lider opozite? Po mund të them se nuk kam pas ndonjë kështu vështrim të veçantë për punën e qeverisë, për arsye se ka qenë një periudhë e zgjedhjeve. Kam përcjell disa prej vendimeve që kjo qeveri i ka marrë, cilat mund të jenë vendime disa prej tyre që themi lëvizin gjërat përpara, disa vendime konsideroj se është dashur të rishqyrtohen pikpamje ligjore, themi ajo që ka të bëjë me bordet, veç mas bordin e kostit, sepse është në kompetencë të kuvendit, çështja e lirimit të ambalazhuesve të ujit nga obligimet e tyre për shfrytëzimin e burimeve natyrore, që po ashtu është çështje ligjore, nuk është çështje që mund vendosë qeveria. Edhe disa çështje vendimet për Komisionin për Demarkacion dhe emërimin e komisionit tjetër, unë mendoj se do të ishte bërë mirë më të peshuar, sepse edhe ashtu Komisioni për Demarkacion s'ka pas më mandat, mirë po është bërë më tepër si reagim në një kauze politike. Prandaj unë veprimet e qeverisë i shoh si veprime që domosdoshmërisht duhet të jenë balancuara, pa nguti dhe pa themi bazë opozitare ose politike ose tendencë që me çdo kusht të çohen përpara ato çfarë janë premtuar, që nganjëherë bien edhe në kolizion me ligjin, por unë dëshiroj që qeveria të punojë mirë, dëshiroj që edhe gjitha vendimet i konsultojnë me ligjin, sepse pastaj vendi ka problemet të zbatimit ligjit. Kur i referoni vendimeve që kanë të bëjnë me zotin Mustafa, me bordet ato të kostit të tjera, pse mendoni që janë të kundërligjshme ose të nxituara? Po kosti me ligjin mbi energjinë është kompetencë e kuvendit Kosovës. Sepse me ligjin për energjinë, kosti ka aksionar kuvendin, jo qeverinë. Prandaj me ligj është përcaktuar se kush e zgjedh bordin dhe kush e shkarkon bordin përkatësisht atë e bën Kuvendi i Republikës Kosovës me propozim të një ministrie të caktuar të qeverisë. Prandaj në këtë rast unë më tepër shtroj këtë çështje që duhet prapë të harmonizohet me ligjin, mirë që mos të mesen zbrastira ligjore, edhe që edhe kryeministrin edhe qeverinë duhet ta ministritë cilat vinë me propozime të tilla ta këshillojnë mbi bazën e konsultimit ligjit dhe jo vetëm mbi baza themit politikave të caktuara, për arsye se ato pastaj nuk kanë, ato vendime në pikpamje afatgjatë nuk kanë qëndrueshmëri. Një fjalë në zhargonin popullor, zoti Mustafa, pas dita mirë nis me mëngjes. Ju jeni lider opozite, oponent i mazhorancës së tanishme. E ka nisur mirë mëngjesin kjo qeveri e kryeministit Haradinaj, apo jo? Tash, dita mirë është vështirë shifet, sepse dita mirë zgjat shumë. Tash t'jena në kohë vjeshtë, në një periudhë tillë kohore është vështirë të shifet. Gjithë ne kemi dëshirë, pa marrë parasysh që janë pozitë apo në opozitë, që vendit shkojë përpara, punët operative të vendit i çon qeveria përpara, dhe ne pa marrë parasysh themi sa jemi në opozitë apo në pozitë, ma shumë ja dojmë të mirën vendit se sa çështjeve tona opozitare.
ne do të presim, është edhe një sinditshi në cilin do dëshiroja që megjithatë kjo qeveri ta keni qetësinë e ambient në cilën mundet normalisht të rendit punës dhe jo të ndodhë si me mu që është ditën e dytë apo tretë kanë filluar demonstratat e dhunshme edhe veprimet e dhunshme të këtyre që tani janë në qeveria disave që janë në opozit. Nuk dëshiroj që nga memoria politike përvojën që kishit si kryeministër në ditë e para me zotin Jablanović, duke rikthyer në vëmendje zotin Mustafa, po? Po me Jablanović, ma vonë me vendimet në vërtet me marrëveshjet e Brukselit dhe marrëveshjet tjera, kështu që në asnjë rast nuk është dhënë asaj qeverie hapësirë që në mënyrë normale të punoj, por ne jemi munduar që përkundër asaj proceset shtetërore t'i çojmë përpara dhe mendoj se kemi qenë shumë procese të rëndësishme përpara. Vota në kuvend, vota e cilësuar, kryeministër, dhe vota juaj e LDK-s për 70 milion euro që i mori Kosova nga një marrëveshje ndërkombëtare e instrumentit të parantarësimit, u votua në ditën e dytë. Në ditën e parë, tha se pa ne nuk mund të bëni gjë. Në ditën e dytë e votuat. Pse u shty ky vendim për ta votuar këtë marrëveshje? Çka deshet të tregonit me këtë? Po është gjë pa mohueshme se kuvendi për ligjet veçmas për marrëveshje ndërkombëtare edhe ligjet e tjera të cilat kërkojnë 2/3 e votave në kuvend, kjo në pozit nuk mund në asnjë rast të veproj pa përkrahjen e opozitës, sepse lypse në 80 vota. Ne edhe ashtu s'kemi nevojë që atë ta theme, sepse është punë e cila dihet mirë, po marrëveshja i pas ka qenë marrëveshje e cila është negocuar përpara dhe unë sa kam qenë në qeveri, është arrit ajo marrëveshje, është një marrëveshje që është në dobi të Kosovës, sepse ne nga Komisioni Evropian përkatësisht Bashkimi Evropian llogarisim që në periudhën e ardhshme të kemi me këto rreth 640 milion euro mjete për Kosovën dhe ne duhet të përcjellim gjithmonë angazhimin e këtyre mjeteve. Cili është eleksioni i ditës së parë në Ka pas një vërejtje që qeveria duhet të jetë aty kur trajtohen marrëveshjet e tilla, edhe kryeministri duhet të jetë zbashku me qeverinë brenda, edhe ditën e dytë ka pas probleme, sa më kanë informuar mu deputetët, sepse gjithmonë s'po jemi në gjendje që ta përcjellim në mënyrë aktive seancën e kuvendit, por unë e vlerësoj si hap të mirë të kuvendit që ka votuar këtë marrëveshje edhe të partisë time, mirë po sigurisht se në çështje tjera ne do ta luajmë rolin e opozitës edhe do të përcaktohemi qartë se çfarë votojmë dhe çfarë nuk votojmë në kuvend. Në ditët e para, kryeministri Haradinaj e dha njoftimin për shkarkimin e zotit Murat Meha nga detyra kryetarit të Komisionit për shënimin dhe mirëmbajtjen e kufirit midis Kosovës dhe Malit të Zi. Ju keni ritheksuar se puna e komisionit është e mbaruar dhe nuk ka pasur nevojë fare për atë vendim. Si e shihni, a është problematik në gjykimin tuaj vimi i këtij procesi? Kemi deklaratat e pareshtuna me insistim të kryeministit tashëm se ky demarkacion, ky verzion është gabim dhe se po bëjmë përpjekje me komisionin e ri, me ish-deputetin e partisë tuaj që ta kthejnë në të vërtetën për këtë kufi. Për mua është, themi, jo vetëm si kryetari i LDK-s ose si kryetari një parti opozitare ose si kryeministri më pashëm, por si njeri është paradoksale, themi, konstatimi që kufiri, unë e di ku është në Zhleb dhe në Qakor, dhe komision që kemi themeluar është vetëm ta vërtetoj atë që kufiri është atje. Sepse në qoftë se formohet një komision për ta vërtetuar një hipotezë timen, dhe si për tas një variant tjetër, atëhera i komision nuk është komision profesional, por është një argat i një hipoteze të caktuar që dikush e vënë dhe cilën me çdo kush dëshiron ta vërtetoj. Ne nuk kemi vepruar ashtu. Unë kam gjetë komisionin për shënimin e vijës kufitare, themi në përfundim të punës, në asnjë rast që kam thonë komisionit se ku ai duhet ta vej kufin. Por kam thonë, a keni kryer punë me rregull, a keni përfunduar gjitha procedurat, ta kanë thonë. Po, a keni vu kufirin aty ku ka qenë kufirin mes krahinës Kosovës përpara dhe
ish Jugoslavisë përkatësisht Republikës Malit Zinë Jugosllavi, e kanë pohuar se po, edhe me atë ka përfunduar. Pastaj përbërja e komisionit është nga ata që kanë kundërshtuar këtë verzion, nuk është një komision i pavarur. Ç'thot emrimi i zotit Bulliqi në krye të këtij komisioni të ri të përkohshëm? Po Zgjidhje apo nuk ofron zgjidhje? Po nuk mund ta paragjykoj, asgjë tani për tani nuk thotë, sepse po shoh që edhe ata deklarata janë konfuz, janë totalisht të paqartë, sepse se dia edhe a dinë çka duhet punojnë, sepse asnjë komision i anshëm nuk mund ta përcaktoj vjen kufitar. Unë po i ndëgjoj deklaratat se po thuhet që do të thotë edhe pse ka ratifikuar Mali Zi marrëveshjen, marrëveshja pa u ratifikuar nga Kosova nuk është marrëveshje, e njëjta gjë vlen edhe për Kosovën, edhe një komision i Kosovës nëse insiston në një vit tjetër kufitare dhe Mali Zi nuk pajtohet prap, edhe kjo nuk është e vi kufitare e cila është vi shtetërore, kështu që ne do t'i ulim gjakrat, do të më tepër gjakrat shtu në pikpamit të mendumit, me nervoz ose me konstatime individuale, do të lëmë që kjo çështje të bëhet në mënyrë shkencore, profesionale, të bëhet në mbi bazën e vendimit që ne kemi shpallë, deklaratës që kemi shpallë pavarësinë, sepse asgjë s'mund të bëjmë jashtë asaj deklarate. Ne pavarësinë e vendit e kemi shpallë mbi bazën e një deklarate ku themi se kufiri bëhet në bazë. A i besoni verzionit tashëm në pritje të verifikimit gjendës nga komisioni i ri, a i besoni në të vërtet këtij verzionit të tashëm që është në tavolinë për shënimin e kufirit? Të them drejtën, mas shumë të kisha dëshiruar që kufiri ka përcjell në qakor, në zhlep, sepse rrisim territorin tonë. Edhe na do ta votojmë me dy duart si grup parlamentar. Por fakti që një komision shtetëror i dy shteteve e ka konstatuar kufirin aty ku e kanë konstatuar, fakti që atëherë Departamenti i Shtetit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës kishte kërkuar nga ne që t'ia dërgojmë hartat elektronike, dy versione ja kemi dërguar, që ta konstatojnë ata edhe ta analizojnë kufirin dhe se kanë vërtetuar që edhe kanë dhënë deklaratën që kufiri është aty ku ka qenë dhe s'ka humbur as Mali Zi as Kosova. Fakti që një komision ndërkombëtar i emëruar nga presidenti aty vetë Jajaga e ka konstatuar të njëjtën gjë, edhe fakti që një komision i zgjedhur edhe i emëruar nga qeveria për matjen e territorit të Republikës Kosovës në krye me kryeakademikun e Kosovës, akademik Hifzi Islamin, e ka vërtetuar, do të thotë që Kosova se ka humbë asnjë centimetër me këtë vijë kufitare, por kemi humbë themi një 2 kilometra gjysmë me vijën kufitare me Maqedoninë kur është përcaktuar. Nuk lë mund unë të dyshoj edhe të pres që këta do të zbulojnë diçka tre. Ç'pret nga ky komision? Po nga ky komision nuk pres asgjë nëse ky komision punon në mënyrë të njëanshme, sepse ata mund t'ia bëjnë dëshirën vetë ose qefin vetë, mund t'i marrin disa harta të cilat dalin pikë kontekstit kohës kur është shpall pavarësia, por çdo gjë duhet bëhet në kontekstin. E shihni si profesionist zotin Bulliçaj? Unë nuk mund të flas për të, sepse është doktor i gjeografisë, gjeografia dhe kufit nuk janë e njëjta gjë, do të thotë është çështje. Sepse me rast ju ka zemëruar në paraqitje publike. Interdisciplinare, unë do të kthehem në periudhën e mëparshme tash. Ne do të presim rezultatet e tyre, është çështje një përgjegjësie, do të thotë ashtu siç konsideroj që ka qenë në përgjegjësi të veçantë komision me Murat Mehen, sepse unë kam pyetur një 3 herë edhe në qeveri se është ky kufiri i vërtetë, ata kanë thënë po. Dhe konsideroj që edhe ky komision nuk është komision i cili vetëm mund ta japë një deklaratë ose mund ta japë një përshkrim, por do ta merr përgjegjësinë ligjore kushtetuese para qytetarëve të Republikës Kosovës edhe para partnerëve tanë ndërkombëtar se me çfarë konstatimi del lidhur me demarkacioni, lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit mbetin edhe me tutje kushte të ritheksuara nga Brukseli, këto ditë nga zyrtarët më të lartë të Bashkimit Evropian, zoti Mustafa. A pritni që shpejt të sqaroj politikisht Kosova këtë proces në mënyrë që qytetarët të mos vazhdojnë të besin të izoluar? Përgjithësia thonë qartë që është në dorën tuaj. Zgjidheni. Unë atë që e vlerësoj është se ne do të vetisohemi në Kosovë gjithë, edhe pozita edhe opozita. Tani gjitha subjektet politike që jemi në parlament, qoftë në opozitë, qoftë në opozitë, se kjo çështje demarkacionit është çështje e cila do të zgjidhet, sepse nuk vën një kusht, nuk mund të themi opinionet në asnjë
themi pozitë ose përgjegjësi të njerëzve tanë, qoftë kryeministrit, ministrit jashtë, ministrave tjerë, se ne po dialogojmë tash edhe këtë çështje rregullojmë. Bruksela ka bërë qartë që kjo është kriter, demarkacioni është kriter. Edhe ne do të ta sqarojmë këtë. Do të dalim dhe ta bëjmë zgjidhje, sepse ne kemi demarkacion edhe me Serbinë. Prandaj kriteret cilat ne i zbatojmë me malin e zi janë kriteret cilat do të zbatohen edhe me Serbinë në përcaktimin e vijës kufitare. Këto do t'i bëjmë ne, sepse s'vjen askush na i caktoj neve kufirin në çështje e statusit shtetëror të Kosovës, sepse pa caktim të kufive nuk ka sovranitet të përcaktuar me shtetet fëqinje, as me malin e zi dhe as me Serbinë. Prandaj duhet bëhet. Çështja e luftës kundër krimit dhe korrupsionit është çështje e cila po na rikthehet edhe një herë. Unë sa kam qenë kryeministër, gjithë përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, përfshi edhe kryetarin e Komisionit Evropian, zonin Mogherini, si Zaventse, të tij dhe tjerët, më kanë thonë se ajo punë është e kryer. Do të thotë ne e kemi plotësuar kriterin sa i përket luftës kundër krimit dhe korrupsionit, është një kriter i cili në mënyrë kvantitative është vështirë të matet, por trendi, progresi është i mirë, prandaj do të na marrin atë si kriter të si njësi mase e progresit. Po, si kriter të plotësuar në progres. Mirë, po tani po i rikthehen prapë, sepse gjithmonë kanë dëshirë të na i vështirësojnë punën. Por për neve është me rëndësi që ne demarkacionin ta zgjidhim. Çështje tjera, unë mendoj se në çështje të cilat do të thotë po arrihet progres edhe në punën e qeverisë, edhe në punën e prokurorisë, edhe të gjyqësisë, dhe ato janë çështje të cilat nuk kryhen për një vit, as për 2 vjet, por çështje të cilat janë një trend pozitiv i përmbushjes së tyre. Kush duhet ta marrë përgjegjësinë nëse demarkacioni nuk kryhet? Natyrisht majoranca ka përgjegjësinë, zoti Mustafa, në detyrë zyrtare për ta proceduar marrëveshje, por a shihni këtë vetë realisht qartësim të plotë të këtij procesi në mënyrë që qytetarët të mos jetojnë me ndjenjen e inferioritetit ose të izolimit dhe marrëveshja 17 vjet pas. Unë duhet jemi hapur, qartësim nuk shoh vetëm komplikim. Deklaratat që po jipen tani për demarkacionin, këmbgulësia, themi, përcaktime individuale të vijës së kufirit, vetëm se komplikojnë këtë çështje, edhe krijojnë marrëdhënie të paqarta me malin e zi. Malin e zi ne kemi pas një vend cili na ka përkrah, nuk është një vend që ka pas lehtë as ta përkrah pavarësinë e Kosovës, dhe as të ecim këto procese me ta, as një prej nesh, po të kishim dyshuar se 1 metër katror e territorit të Kosovës ka kaluar malzi, nuk do të kishim pranuar që e marrëveshje të kalojnë qeveria dhe të nënshkruhet. Për 3 vjet ne s'kemi pas asnjë rast individual që dikush ka ardhur në zyrën time ose në zyra tjera dhe ka thonë që një tokë e cilën e kemi administruar në Kosovë tani më ka kapërcyer në malzi, prandaj në çështje mjaft qarta, edhe të cilat nuk kemi nevojë me i komplikuar, nëse dëshirojmë. Çështja për cilën kuvendi i Kosovës u shtndrua në arenë të madhe të konfrontimit edhe me përdorimin e gazit. Losjellës për të mos i rikthyer tash në këtë intervistë këto. Po shtruar sepse atëherë kjo ishte kanë karakterizuar me tension qeverisjen tuaj. Po atëherë kjo ishte mënyrë rrëzimit të qeverisë. Do të thotë ajo shfrytzu për rrëzu qeverinë. Tash ajo qeveri ka shku. Këta 7 tjerët kanë ardhur mbi atë bazë të rrëzimit sepse kanë shfrytzu dhunën për me ardhur në qeverisje. Nuk ka nevojë që 2 herë ta shfrytëzojnë dhunën ndaj vendit. Do të thotë njëra kanë shfrytzuar ndaj nesh, kanë ushtruar dhunë, kanë qitë faqen e zezë në tërë Evropën edhe në tërë botën me veprimet që i kanë bërë në kuvende dhe jashtë kuvendit, edhe tash nuk ka shkoha që me bë dhe matutje veprimet të tilla. Tash do të urtohemi, do të mendojmë për vendin, jo për teket edhe deklaratat personale, do të marrim këto procese sepse procese shtetërore, nuk kanë procese individuale, as partijake, caktimi i kufirit është çështje shtetërore. Ne jemi të gatshëm si LDK, themi me marrë pjesë në këtë proces, me ndihmu vendit, me liberalizu vizat, me bë demarkimi kufit me malin e zi, në qoftë se do të vërtetohet edhe mas 10 vjetë se ka ndodhur ndonjë gabim, mali i zi gjithmonë ka thonë se është në gjendje të ulet edhe të flet për vërejtje konkrete, por asesi që të hihet, do të jenë deklaruar se nuk do të hyjnë edhe në procesin. Ky do të jetë modeli i opozitës tuaj, zoti Mustafa. Sa i përket temave që kanë të bëjnë me kësaj, themi ne jemi për atë që të ndihmojmë maksimalisht liberalizimin e vizave. Edhe përkundër asaj që jemi atakuar, se kemi tradhtuar, jemi atakuar se kemi shit territor të vendit, jemi atakuar
themi me shumë pavërteta, me shumë gënjeshtra, me shumë sulme të pabazuara politike, mirë po interesi vendit është shumë më i madh se sa që ne tash të nalim edhe të zhvillojmë luftë mes veti se kush kuj çka i ka thënë. Qytetarët tonë kanë me të izoluar, prandaj duhet të nxjerrim nga izolimi. Apo një është më akomod, zoti Mustafa, që si tash kryeministër? Po nihem shumë akomod. Apo po një është me hatërmbetje? Jo fare me të thonë drejtën, asnjë hatërmbetje nuk e kam. Hatërmbetja, themi, mbetet si kujtim i keq për dhunën që është përjetuar për 2 vite diçka ndaj një qeverie, e cila ka qenë shumë demokratike dhe cila ka punuar në mënyrë themi shumë normale, edhe me veprime tepër normale, me asnjë aferë korruptive, mirë po proceset demokratike në një vend janë procese të cilat kuptojnë edhe ndryshime, edhe unë asgjë tjetër nuk do të dëshiroj këtij vendi, po suksese edhe progrese në të ardhmen në gjitha fushat, përndryshe veten që ditën që është shpallë, themi, janë shpallë zgjedhjet, e kam di veten shumë më të lirë edhe shumë më të relaksuar se sa kur kanë qenë kryeminist, dhe sot me ndi veten shumë më mirë se sa atëherë. Për cilat tema do t'jeni opozit klasike për ta ushtruar aktivisht rolin tuaj të oponentit në raport me mazhorancët, dhe për cilat tema nuk ka opozit? Për gjitha tema do t'jemi opozit klasike. Për çdo temë në kuvend. Prej të parës deri në fundit do t'jemi opozit klasike. Nuk do ta ndajmë asnjë temë e cilën do të themi se ne këtë po e bëjmë sepse jemi parti shtetëformuese. Shtetin e kemi formuar, edhe ky shtet tash duhet ndërtohet mbi bazat opozitarizmit, mbi bazat e relacionit pozit-opozit, por nuk do të zhvillojmë në asnjë rast opozit dhunshme, edhe nuk do të aplikojmë dhunën ndaj qeverisë dhe ndaj pozitës, ashtu siç kanë aplikuar këta që janë tani në qeveri, edhe një pjesë që është në opozitë. Çfarë koordinimi juaj me partnerin tjetër në opozit, me lëvizjen vetëvendosje? Koordinimi është inkurajues? Po koordinimi është apo nuk ka fare koordinim? Koordinimi do të bëhet mbi bazë, themi, të gjetjes së linjave të përbashkëta në disa çështje, por në asnjë rast ne nuk do të udhëhiqemi nga ajo se çfarë mendon lëvizja vetëvendosje për një çështje e çfarë mendojmë ne. Do të thotë ne kemi opozitën tonë të veçantë, edhe opozitarizmin e veçantë, ashtu siç e respektojmë atë që e bën vetëvendosja, aty ku përputhemi veprojmë, aty ku s'përputhemi veprojmë mbi baza të politikave tona që i zhvillojmë kuvend. Në përbërjen tuaj të kësaj legislature, zoti Mustafa, ka deputet të ri që pritni nga deputetet tuaj. A pritni që t'jenë më aktiv, në fakt edhe kuvendi Kosovës përgjithsisht të jetë më aktiv në ushtrimin e rolit të kontrollit ndaj qeverisë? Po tani, mendoj se opozita do të jetë shumë aktive, sepse opozita shumë e madhe tani. Objektivisht, opozita është sa opozita. Mund të lëviz një numëri deputetit ma shumë në pozitë, nëse janë gjithë në kuvend, nëse janë gjithë në sallë, atëherë kanë vështirë edhe një listë aprovuese. Sistemor, bazik, po. Sepse për çdo listë lypset që të marrin pjesë në votim 61 deputet. Aq sa ka tani pozita në kuvend, edhe ne kemi pasur edhe sa kemi qenë, do të thotë me mbi 80 deputet si pozit kishim problem nga njëherë me pas 61 deputet, edhe disa ligje janë prolonguar me javë të tëra për arsye të mos prezencës së gjithë deputetëve dhe mos pjesëmarrjes së tyre në votimin e ligjeve. Unë do dëshiroj që ky kuvend të jetë themi më i rregullt, më i disiplinuar. Ne kemi tash deputet të ri që s'kanë qenë përpara, themi në përbërjen e grupit tonë parlamentar, shoh se është interesimi i tyre mjaft i madh. Është përkushtimi i tyre që të hapin temat, të bëjnë pyetje, të intensifikohet dhe të ketë intensitet më të madh. Janë të pavarur apo keni koordinim të plot për opozitarizëm në kuvend? Po sa i përket grupit parlamentar, unë mendoj se ai po koordinohet mirë. Ka koordinim të shkëlqyeshëm. Themi sa 27 deputet në grupin tonë parlamentar, dhe unë mendoj se si grup do të jetë unik në të bërit opozit, por do të jetë unik edhe në gjitha çështjet që ne i konsiderojmë në interes të vendit. Zoti Mustafa, këto ditë presidenti tha që u paraqit me tone të forta kritike për bashkimin evropian, për bashkësinë ndërkombëtare, në përgjithsisht
duke ju thënë se nuk kem mbajtën premtimin sa i takon integrimeve evropiane euroatlantike, duke rikthyer në vëmendje punët që i ka bërë Kosova, sipas presidentit, siç është gjykata speciale, siç janë punët tjera të cilat i keni bërë me periudha të ndryshme edhe bashkarisht derisa keni qenë edhe kryeministër dhe në mënyrë se është zhgënjim i arsyeshëm, zoti Mustafa, apo ka arsye personale ai që tjetë i pakënaqur? Tash në një aspekt, s'po flas për zhgënjimin, por në një aspekt shoh me elementet paragjykimeve të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Edhe tek rasti liberalizimit vizave. Vizat janë liberalizuar disa shteteve, të cilat në krahasim me ne do të thotë kanë qenë larg plotësimit e kritereve. Ne kemi pasur 95 kritere, i kemi plotësuar 94, vetëm ka pambet çështja e ratifikimit marrëveshjes. Shtete të tjera, të cilave janë liberalizuar vizat, siç ashtu Ukraina, Gjeorgjia, tjera, do të thotë janë konflikte me vendet fëqinje. Realisht kanë konflikte. S'kan as kufi, kanë problem të madh me korrupsionin. Me në disa prej vendeve tyre korrupsioni është aq sa është edhe GDP-ja e Kosovës, edhe ju kanë liberalizuar vizat. Dhe këtu shifet që diçka nuk është në rregull, themi, me qëndrimin e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, në këtë aspekt, sepse do të kisha dëshiruar që edhe unë t'jam i liruar nga kompleksi që ka paragjykime sa i përket kësaj. Mirë, po prapë se prapë janë disa çështje që janë durët e tona, sepse në durët tonë ka qenë çështje demarkacion dhe ne nuk e kemi përmbushat kriter. Në atë kriter. Kriteret tjera e kemi përmbush, do të thotë ne kemi bërë progrese të mira dhe sa i përket luftës kundër krimit, luftës kundër korrupsionit, agjendës së reformave evropiane, kemi nënshkruar marrëveshjen e stabilizim asociimit sepse pa i plotësuar shumë kritere, s'kishim arrit as deri ajo marrëveshje, kemi ecë mirë në shumë procese. Në fakt ka qenë marrëveshja e parë edhe në kohën tuaj. Marrëveshja e parë që unë kam nënshkruar herë pastaj kontraktuale midis Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Kemi pastaj progres shumë të mirë në marrëdhëniet mes vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku edhe ne kemi bërë progres shumë të madh. Në kontekstin e marrëdhënieve rajonale dhe ndërkombëtare, ma thuaj, zoti Mustafa, një temë, një çështje, një detyrë e cila është kërkuar nga ju si leadership përgjithsisht qoftë në opozitë dhe në pushtet, e të cilën nuk e keni kryer, përfshirë gjitha detyrimet. Nga viti 2011, Kosova ka filluar një proces mjaft diskutueshëm të bisedime me Serbinë, një proces jo populist dhe kur e morët parasysh krahasimin me vendet tjera që kanë probleme të sotme territoriale me vendet fëqinje dhe Kosova që në mënyrë është bllokuar për këtë proces dhe që Bashkimi Evropian vazhdon sipas edhe deklaratës tuaj të ketë paragjykime për Kosovën, ka mund të shpije kjo situatë nëse vazhdon kështu të mbetet Kosova izoluar. Serbia në një mënyrë ose tjetër pat bakshish e kuptoi pozitën e saj strategjike, zoti Mustafa, por bakshish po i referona mbështetjes që ka direkte nga Bashkimi Evropian për të ecur në një proces më dinamik në integrim evropian. Kosova ka mbetur e stagnuar. Tani për ne janë dy procese që janë procese themelore tani. Do të thotë është procesi i dialogut me Serbinë, në cilin ne nuk guxojmë të mesim këtë status quo, sepse mandej shumë vendet Bashkimit Evropian po sillen mirë shumë neutrale ndaj kësaj dhe po i hapin mundësinë që Serbia të ecë me proceset e integrimit Bashkimit Evropian pa përmbush asnjë prej marrëveshjeve që ne kemi bërë me Serbinë. Nuk i ka zbatuar marrëveshjet. Edhe është çështja prapë vijës kufitare me Malin e Zi, cilën do ta bëjmë edhe ta heqim nga rendi ditës atë çështje mos mbetet si alibi, po. Gjithmonë po mirët si një lloj arsyetimi edhe nga vendet e tjera mund të përshkruajmë themi në forma të ndryshme se kush çka na ka thonë mirë, po kjo kërkesa është që ne demarkacionin do ta bëjmë. Ajo që ne s'kemi përmbush krejt për marrëveshjen me Malin e Zi është kushtimisht, po them që s'kemi përmbush, është ajo e asociacionit komunave me shumicë serbe. Mirë, por nuk është e vërtetë, unë ju kam thënë edhe përfaqësuesve të BE-s, se ne nuk kemi pas vullnet edhe s'kemi pas iniciativë që ta përmbushim.
unë s'pak për një 4 herë i kam thirrë përfaqësues të serbëve në zyrën time, edhe me përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe të ambasadës amerikane, që të fillojmë edhe të bisedojmë çështjen e statut. Ata kur nuk kanë shpreh gatishmëri që ta fillojnë atë punë. Njerë janë thirrë se Serbia është në zgjedhje dhe ne nuk mund ta bëjmë. Ma vonë i kanë ikë asaj dhe s'u kanë ardhur zyre, që do të thotë se ata nuk kanë shpreh gatishmëri dhe dojnë atë vetëm ta shfrytëzojnë si adot, si argument për të ankuar në Bashkimin Evropian se Kosova nuk po ecë përpara, sepse nuk janë të interesuar që e punë të bëhet sipas vendimit të gjykatës kushtetuese. Ndërkaq Serbia ka nënshkruar marrëveshjen për energjetik, nuk e ka zbatuar. E ka këtë marrëveshjen për drejtësi që e ka prolonguar deri më tani dhe s'ka bërë. Edhe vazhdon të bëjnë kontakte me strukturat ilegale. Na i bën bllokuar interkoneksionin me Shqipërinë, investim 70 milionë euro në investimi përbashkët me Bankën Gjermane për zhvillim, sepse nuk e zbaton marrëveshjen me energjinë. Edhe ne pastaj japim në këtë hapësirë, do thotë ajo gjen mundësi më arsyetu, edhe me metë si vend lider që ajo po ecë përpara dhe të tjerët nuk po punojnë, prandaj ne duhet të bëjmë punët tona, duhet të jemi shumë më komunikativ ndaj Bashkimit Evropian edhe ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe duhet një rol shumë aktiv i Shtetit të Bashkuara të Amerikës në këto procese, sepse dialogu me Serbinë pa pjesëmarrjen aktive të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk ka ardhmëri të mirë dhe nuk ka progres. Tash tutje duhet përfshirja direkte tyre. Gjithsesi, duhet jo vetëm të jenë aty, të asistojnë, por të kenë përfshirje të drejt për drejt, ashtu siç kanë pas themi përpara në vitin 2013. Për ndryshe ky dialog jo rezultativ. Është jo rezultativ, në vërtetë është vetëm një mundësi që Serbia të gjejë disa arsye dhe që disa nga vendet e Bashkimit Evropian të na akuzojnë se ne nuk po bëjmë punën. Zoti Mustafa, dhe këto pyetje të fundit përpara se dalmi tek konteksti zgjedhor që ka Kosova, a shihni apo jo vizion të qeverisë për të hapur rrethana premtuese për të ulur papunësinë dhe për të hapur shtigje të qëndrueshme për zhvillim ekonomik? Tash unë mund të them se ne kemi filluar disa procese shumë të rëndësishme që kanë ndihmuar bizniset që ato të barazojnë kushtet e afarizmit me bizniset tjera në region, por edhe në tregun e Bashkimit Evropian, në atë pakon fiskale 1 dhe pakon fiskale 2. Ajo që unë do të dëshiroj, do të prisha nga kjo qeveri është që të bëjnë ndryshimin e ligjeve të pakoja fiskale 2 në mënyrë që ajo të zbatohet në tërësi edhe të bëj aprovim në udhëzime dhe administrative në disa fusha, sepse ato ju ndihmojnë bizniseve tona që të kenë kushtet barabarta të bërit biznes, të stabilizojmë gjendjen brenda, të vazhdojmë edhe matutje të japim sinjale, themi se po luftohet krimi, korrupsioni, në mënyrë që kjo mos shfrytëzohet si argument nga investitorët e jashtëm edhe disa vende këtu që s'bëjnë asgjë për me i pru investitorët, por merren vetëm me... Dhe pa investitorë që për neve do të ishte censore kjo, që të zbatohet ligji, zoti Mustafa. Është censore, zbatohet ligji, por pa dallim mirë, po zbatimi i ligjit edhe dhënia sinjaleve, edhe brenda dhe jashtë se ligji po zbatohet, e shton sigurinë e investorëve të jashtëm që të vinë dhe të investojnë këtu, dhe investimet e jashtme janë një prej burimeve shumë të rëndësishme të zhvillimit ekonomik edhe të zvoglimit papunësisë. Unë konsideroj se trendet janë të mira në Kosovë, sa i përket këtyre 2 proceseve, do të punohet edhe matutje, edhe në harmonizimin e sistemit shkollor me nevojat ekonomisë, sepse tani po lypsen më tepër edhe shkolla profesionale të kenë përparësi në zhvillim. Dhe unë konsideroj se qeveria mund të bëj punë të mirë dhe Kosova mund të bëj punë të mira përpara. A pritni mund të bëj, por a pritni ju? Unë pres, do të pres që progresi të shkoj përpara, dhe në qoftë se shkon atëherë ne nuk do të kemi ramje të rritjes ekonomike, por do të kemi një rritje të lehtë, por që na çon përpara. Po flet me një diskurs shumë konstruktiv, zoti Mustafa. Po punësimi, themi, nuk është çështje e opozitarizmit, sepse ne do të punojmë, të hapim vende të reja të punës, të punësojmë njerëz dhe gjithë ne do të japim kontributin. Unë e shoh edhe kontributin e LDK-s në kuvend, qoftë përmes debateve, diskutimeve, por edhe të partisime jashtë saj, që ne të ofrojmë zgjidhje ekonomike, sepse ky vend është jonë, pa marrë parasysh kush
e drejton edhe kush qëndron në opozitë, dhe këta fëmijë që janë pa punë, janë fëmijë të Kosovës edhe njerëz të Kosovës, të cilët më mirë është që t'i kemi këtu se sa që ata nesër të zhgënjihen edhe të dalin jashtë vendit. Na kanë mbetur edhe disa ditë që vendit të mbajë zgjedhjet e përgjithshme lokale, zoti Mustafa. Ju po ktheheni nga në këtë intervistë të drejt për drejt po vini nga tubimet elektorale. Cila është analiza juaj edhe disa ditë përpara se vendit të mbajë këto zgjedhje lokale? Unë s'pari mund të them se... Cilat janë dhënat e pa thëna për publikun që mund t'i ndani me neve në këtë moment? Unë s'pari mund të vlerësoj se është një proces i mirë. Do të është një proces mjaft i rregullt, është stabil, është një proces që po zhvillohet mbi baza demokratike, nuk ka teprime përpos disa rasteve që themi ka dhe akuzat rrejshme dhe lajme të rrejshme që do t'ju iket sepse me ato s'përfiton askush, mirë, për në përgjithësi procesi është i mirë, si LDK jemi shumë të kënaqur, themi tani në këtë proces zgjedhjeve lokale se sa që kemi dalë nga zgjedhjet qendrore. Analizat që ne kemi bërë dhe hulumtimet që po i bëjmë tregojnë se jemi shumë mirë me zgjedhjet. Kur është hulumtimi i fundit që keni bërë? Ose që ju kanë shërbyer me të dhëna? Kemi bërë hulumtime para 5-6 dite, kemi bërë hulumtime dhe sot kom pas hulumtime tjera, do të thotë hulumtimet në qesin. Treguesit janë shumë të mirë për ne, do të thotë e qesin të deklanë. Cilat komuna njëtike për fitoren tuaj? Megjithëse në bazë të analizat para gjithë Kosova me gjas, do të shumica e komunave do të shkojnë në balotazh. Po dhe unë shoh shansat të mëdha që të shkohet në mjaft shumë komuna në balotazh, mirë, po ne presim se do të fitojmë edhe disa prej komunave të rëndësishme në rondën e parë. Tani nuk dëshiroj t'i veçoj për arsye se komunat më dha apo komunat të vogla? Jo, komunat të rëndësishme për jo vetëm për LDK. Se cila votë është rëndësishme, natyrisht. Për LDK edhe për Kosovë, për shkak të ndarjes së janë edhe komunat që janë komunat më dha, por do të thotë situata shumë është për ne është mjaft e mirë. Cila komunë ju bën munim akomod? Edhe jemi të kënaqur. Tash nuk dëshiroj t'i veçoj këtu sepse megjithatë jemi në një proces zgjedhor dhe duhet t'ju lëm edhe njerëzve që në akoma duke bërë përpjekje me fitu votues dhe votuesve që ata ta japin mendimin e tyre në përfundimtar, por mund të them se ne pres që t'jem të parët në këto, dalim të parët nga këto zgjedhje. Pritni të rritni votën popullore, apo e keni synimin edhe për kryetar komunash natyrisht? Jo, unë tash po flas për votë popullore, sepse vota popullore i mat fuqinë e partive edhe tash nuk kemi më koalicion, jemi si parti të veçanta në këtë, edhe flas për... Kjo është njësia, vota popullore është njësi matëse forcës politike. E përkrahjes e forcës politike, do të thotë edhe unë pres që do t'jem të partë me këtë, edhe pashtu pres që do të kemi mas shumë të komuna si LDK. Sa në indikator, sa është përqindja që pritni, zoti Mustafa, në nivel kombëtar? Si LDK do dalim të partë edhe me numrin e komunave. Këtë po ja lëm qytetarëve mirë, po ne dhona tona i kemi. A i një entuziazm në të vërtet? Shumë, po përbeshma. Jam entuziazm edhe në tepër i kënaqur. Sepse jemi edhe në kopë fushate, entuziazmi është legjitim. Po edhe jam shumë i kënaqur, jam atë që po shoh në teren, temi të disponimi njerëzve të entuziazmi i qytetarëve, sepse ne tash duhet entuziazmin ta pranojmë edhe me vëmendje dhe me rezervë, edhe të jemi shumë të kujdesshëm në trajtimin e entuziazmit deri në ditën kur votohet. Zoti Mustafa, a ka qenë zgjedhje përsaktimi duhur kandidatura e zotit Arbana Brashi për Prishtinën? Disa ditë për para votimeve. Ç'ton analizat? Për rezultatin që pritni në Prishtinë. Analizat tonë se është një kandidat shumë i qelluar, është një kandidat edhe i përgatitur mirë, edhe komunikativ, edhe një kandidat që ka kulturë, kushtimisht me thonë qytetarët, sepse qytetarë jemi gjithë mirë, por edhe kulturë të komunikimit, edhe të mirësjelljes, edhe të profesionalizmit, edhe të përvojës, edhe me dijen e pushtetit lokal, edhe të problemeve sociale, edhe problemeve zhvillimore të njerëzve, që është i moshës që mund të bëjë punë në një afat, rekord, dhe unë pres që Arbani ta fitoj Prishtinën, edhe pres që Prishtina do të përfitoj shumë me te. A pritni me të vërtet rikthimin e fitores në Prishtinë?
Gjithsesi e pres rikthimin, sepse konsideroj se humbja e... Nga fakti se administrimi i fushatës është bërë mirë, nga zoti Abrashi, apo nga se zoti Shpendameti, kryetari aktual i Prishtinës, nuk ju ka dhënë argumente për, si me thonë, për të shënuar fitore në Prishtinë? Po unë konsideroj se gjithmonë dyjat janë, themi, faktori janë të dy këtu. Sepse po të kishte punuar Shpendameti mirë, ose vetëvendosja mirë në Prishtinë, atëherë do të ishte ma vështirë që themi të argumentojsh para qytetarëve se ti do të punojsh më mirë. Por me qenë se s'kanë punuar asgjë, fare, kur gjë s'kanë punuar, do të vetëm kanë bërë fushat. Si s'kanë punuar asë gjë, thu? Ajo që themi asgjë, themi në pikpamjet projekteve të rëndësishme, projekteve të mëdha, sepse më ndajt 4 vjet diçka punon, por asgjë s'është punuar jashtë asaj që ne kemi lanë si projekte të mëdha, sepse ne si LDK kemi lanë të përgatitur projektin e fabrikës ujit, do të ka qenë kontrate kryer dhe punë të filluar. Ne kemi lanë projektin e kogenerimit ose ngrohet qytetit nga termocentrali Kosova B, ne kemi lidh kontratën edhe kemi filluar punët. Ne i kemi kryer gjitha infrastrukturën edhe kemi përgatit për parën, ne kemi bërë boshtën e qytetit, kemi përcaktuar ka do të zhvillohet. Ne kemi kryer gjitha objektet gati arsimore në atë periudhë, asë një objekt arsimor s'është ndërtuar për 4 vite. Do të s'ka asë një projekt të rëndësishëm që është bërë gjatë kësaj periudhe kohore, prandaj unë se di me çfarë mund dele vetëvendosja përpos me parulla dhe me Facebook, edhe të argumentoj para qytetarëve se çfarë kanë punuar. Sepse gjitha këto projekte që janë punuar gjatë kësaj periudhe në projekte që ne i kemi filluar atëherë dhe s'ka asnjë projekt të ri që themi është një projekt që është kryer që është me rëndësi për qytetin. Projekti ujit është projekti jon, projekti kogenerimit është projekti jon, sheshet ne i kemi përfunduar, kolektorët kryesor ne i kemi përfunduar, 26 shkolla ne i kemi ndërtuar për 4 vjet, ta se kanë ndërtuar asnjë shkollë, një 70 fusha sportive ne i kemi ndërtuar për 4 vjet, dhe s'është ndërtuar asnjë tash, dhe më intereson themi të dëgjoj edhe unë ju kam bërë dhe ftesë, tregoni se çka keni punuar gjatë saj. Përpos që themi kanë bërë çdo ditë kanë bërë propagandë, edhe propaganda nuk ndërton as qendrat mjekësisë familjare, as shkolla, as përmirëson, nuk e përmirëson situatën, kështu që Arbani e ka këtë përparësi të madhe, sepse Arbani atë që e premton e punon, LDK-ja e ka një projekt shumë të rëndësishëm, edhe zhvillimit ekonomik, edhe zhvillimit për Prishtinën urban për Prishtinën, edhe unë mendoj se qytetarët e Prishtinës do të përfitojnë, sepse është një njeri i ri, i cili do të vetë një ekip të re të pavarur, do të sepse askush nuk do të përzihet në atë, edhe do të bëj punë të mrekullueshme. Situata flet që nuk mund të rikomoda asnjëri prej kandidatëve përfshirë edhe kandidatin tuaj, zoti Mustafa, që të fitoj shlirë dhe pa mund në kryeqytet. Ka një situatë mjaft interesante. Gjithsesi, sepse ne do të respektojmë qytetarët. Shumë zotin Ahmeti që flet për fitore të pamundimshme në Prishtinë, siç thotë për shkak të punëve të mëdha që ka kryer për qytetarët në qytet e fshat. Edhe unë kam folur për një fitore të pamundimshme në kohën time. Kujtohet. Ishëm në studio, thot në duelin e parë televizor që kemi me duar në xhepa, pa të thënë. Po kam folur të qeni bindur që aq shumë kemi bërë punë atëherë në Prishtinë, edhe në fshatra, edhe në qytet, do të thotë se vërtet kemi bërë punë shumë të mëdha, edhe unë kam qenë bindur që mos kam nevojë me dalë me bën fushate qytetarët, edhe të bindur qytetarët, hajde ju të gollakut se ju kam ndërtu krejt rrugët, e ju fshatrat që gravitonin në lapse i keni ndërtuar gjitha me rrugë, me shkolla, me krejt, e në ju të mshiret se do të keni qenë përmbytur në lumë edhe në erë dhe në kundërbim të lumit, edhe ju kemi bën kolektor, ne ju kemi ndërtuar rrugën mbi, e ju të shkolla Gjelbert, se prap ju kemi nxjerrë themi nga një situatë që ka qenë shumë e rëndë e jetës atje, dhe e janë ju se kemi bën nozë në qytetin, i kemi ndërtuar gjitha, dhe kam menduar që gjitha ato i shohin qytetarët. Ja se kemi fillu fabrikën e re të ujit, kemi filluar kogenerimin, dhe unë kam thonë publikisht, dhe kam thonë që do të me punën që i kam bënë, tash me dur gjepa mund t'i presgjedh. Mirë po, me gjitha të qytetari vendos për atë, edhe në fakt qytetari mu ma ka dhënë votën, sepse i ka marrë 22% votave në rundin e para, ato kanë qenë votat të qytetarëve. Tjetër që mandej PDK-ja dhe parti tjera, to pas frigën që ne po fitojmë shumë
ja dhanë votat vetëvendosur se pronë instalu në Prishtinë, edhe ajo është ligjore sepse si zhvillohet rundi i dytë, pastaj rundi i dytë mos ka vot popullore, ka marrëveshje politike, pazare politike dhe mbi pazaret politike e kemi pas këtë qeverisje të Prishtinës. Ju thoni se Prishtinën do ta riktheni? Prishtinë do ta rikthejmë sepse ne në Prishtinë punojmë një 10 fish më mirë se sa vetëvendosja, edhe ne qytetarëve të Prishtinës që shërbejmë shumë më mirë, atë e din qytetarë, sepse e din qytetarë çka kemi punuar ne dhe çfarë është punuar gjatë kësaj periudhe. Dhe për fund, me që se në ndojnë edhe disa ditë, zoti Mustafa, a shini mobilizim aktiv profesional të mekanizmave zgjedhor që garantojnë integritetin e votës së lirë dhe fair, se janë në nivel detyres për të organizuar një proses të lirë dhe korrekt e objektiv zgjedhor? Unë mendoj se kemi krijuar një kulturë të mirë zgjedhore, është krijuar një kulturë në Kosovë që po dëshmohet në 2-3 palë zgjedhjet e fundit. Ka disa vrejtje po ndëgjoj tek komisionarët edhe tek interferimi tyre, disa prej tyre dhe kanë marrë dënime nga gjykatat tek ne dhe janë ndjekur nga prokuroritë. Unë do t'i ftoja gjithë dhe publikisht që mos tentojnë me prek votën e njerëzve, as brenda partive, as ndërmjet partive, ne do ta pranojmë çdo votë legjitime, çdo subjekti politike dhe çdo individi, sepse është merite tyre, është çështje demokracisë. A na pëlqen neve, as na pëlqen, pastaj është punë tjetër, por megjithatë vota është shprehje e vullnetit qytetarëve në një moment caktuar në bazë të informatave që ata e kanë, në bazë të përshtypjeve, në bazë të frymës e cila zhvillohet në një moment caktuar. Zoti Mustafa, po e përfundojmë këtë intervistë dhe me një pyetje që është jashtë kontekstit zgjedhor, e që ka të bëjë me ngjarjen e sot me kolegu ynë gazetar, insider Bebi Kajtazi është sulmuar fizikisht në qendër Prishtinës në njërën për lekaleve. Për gjithë neve gazetarët dhe për dirinë e shtypit, kjo është mesazh mjaft i keq në fakt për atë çfarë ka ndodhur sot sulmi fizik ndaj një gazetarin, ndaj një kryeredaktorin. Si e gjykoni ju këtë rast dhe përgjithsisht ambientin e përgjithshëm ku punojnë sot mediat në Kosovë, përfshirë dhe transmetuesin publik në këto kushte jo inkurajuese? Tash, unë në vërtet e mora vesh rrugës, sepse isha rrugës sot në Ferizajn me Prizren, dhe ne kemi dënuar si Lidhje Demokratike një akt të tillë, një sulm të tillë ndaj zotit Kajtazi. E konsideroj se është një veprim shumë i keq, jo vetëm që është kundërligjor dhe mirë po është veprim i cili i dëmton në relacionet tona edhe cili ne në asnjë rast zguxojmë ta lejojmë si veprim ndaj fjalës lirë, ndaj njerëzve që ushtrojnë profesion në fushën e gazetarisë dhe të fjalës lirë. Pa marrë parasysh sa na pëlqen nganjëherë apo s'na pëlqejnë çështjet themi që i thonë gazetarët, ajo i kontribon pluralizmit, i kontribon relaksimit marrëdhënieve tona edhe relacioneve themi demokratike, të cilat do të zhvillohen brenda shoqërisë, brenda edhe individëve, edhe strukturave të ndryshme, edhe grupacioneve politike, dhe veprimet e tilla janë veprimet që janë shumë të ulta edhe degradojnë demokracinë tonë dhe rendin tonë ligjor. Falenderoj për kohën që këgjeti është sonte me mua, zoti Mustafa, në këtë cilësi sonte si lider opozite, kryetari i LDK-s. Para disa muaj që kisha në këtë studio si kryeministër, kontekstet politike edhe ndryshojnë, zoti Mustafa. Faleminderit, edhe më duket shumë ma lehtë kështu se sa. Ma lehtë. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar shikues, faleminderit edhe juve shumë që na ndoqët natën e mirë.